Parat, edhe kjo po na vështirëson, qysh është në atë gjendjen aty. Unë shkoj me biciklet edhe jam si ambientalist. Pra, kom qef kjo punë me ardhë sa ma shpejt më rregullu edhe i boj si kryetarit apel, si ministrisë atje, që të vinë për hera të tjera, mos ta grryn se na rrugën e këna pas bukur të mirë, nuk i na konë ku me ditë sa të rrezikum prej rruge, po këto e kanë marrë me siguri rreth tenderit edhe për tender e kanë bo a për shka pa di që une, po aja kompani jo nuk është tamon, jo është tamon, nuk pi dim shka jënë ka bojnë, kryesore, Sa rrugë kanë mbe pa ushtru? Krys, 4 km. 4 km. Po. Kilometra me 7 a 8 është gjënësia, 8 po më duket, 8 e gjys. Edhe tashti na jena të hek keq, besor nuk ka ditë si si lajmë teshat se shumë pluhun i madh. Nëse nuk i rujmë ushnit tona, nuk di shka rujmë na. Fëmijët tonë murën në fund,.